Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion lajmesh, ku ndër të tjera do të ndiqni. Sot janë 11 persona që janë në terapi intensive në Spitalin Infektiv të Tiranës. 6 prej tyre janë në intubim. Në spital ndodhen të shtruar edhe 84 pacientë të tjerë, ndërsa vetëm në një ditë janë zbuluar 82 persona të tjerë të infektuar. Një ditë më parë kanë rezultuar të prekur nga koronavirusi edhe 2 futbollistë të ekipit të Partizanit, ata janë Besnik Ferhati dhe Dejan Boldor. Gjithë ekipi ka protestimet, ndërsa duket se ka një përgjigje që duhet dhënë për ndeshjen derbi me Tiranën. Demokratët kanë nisur të marrin propozimet e antarësisë për kandidatët për deputet. Në emrat e parë që kanë dalë antarësia kërkon riktimin e emrave të vjetër të PD-s, Josefina Topallit apo Besnik Mustafajt, ndërsa janë kërkuar që të jenë në listën e PD-s edhe regjizori Budina apo analisti agron Gjek Margaj. Sot janë 11 persona që janë në terapi intensive në Spitalin Infektiv të Tiranës, 6 prej tyre janë në intubim. Në spital ndodhen të shtruar dhe 84 pacientë të tjerë, ndërsa vetëm në një ditë janë zbuluar 82 persona të tjerë të infektuar. Ndjekim Kristi Gongon. Pas 401 testimeve të kryera gjatë 24 orëve të fundit, kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 82 persona. Krahëritja së numrit të rasteve pozitiv me COVID-19, gjithashtu fatmirësisht nuk kemi humbje jete, ndërsa ka të shëruar 41 persona. Nga ana tjetër, këtu në shërbimin infektiv është përkeqësuar gjendja me shtimin e rasteve të shtruarve, ku janë 84 pacientë të cilët po marrin shërbimin mjekësor. 11 prej tyre janë në terapi intensive në gjendje serioze, ndërsa 6 të tjerë janë në gjendje më të rëndë pasi janë të intubuar. Në vendin ton aktualisht janë 1273 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë dhe Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i rekomandon çdo qytetari të tregojë kujdes në respektimin e rregullave. Ruani distancën nga të tjerët 1.5 metër, mbani maskë në ambiente të mbyllura dhe kudo ku nuk mund të ruani distancimin fizik. Ruani higjienën personale dhe kolektive. Nëse keni shenja të sëmundjes, izolohuni. Në Elbasan, spitali është kthyer në një vatër infektimi, ndërsa sot është zbuluar edhe një 4 vjeçar i prekur nga koronavirusi. Spitali rajonal i Elbasanit vazhdon të jetë vatër aktive COVID-19. Në 24 orët e fundit nga testimet e kryera, në Elbasan kanë rezultuar pozitiv 5 persona, mes cilëve edhe një fëmijë 4 vjeç, por edhe një mjek në repartin e neonatëve pranë ginekologjisë në Elbasan. Shkon në këtë mënyrë në 6 numri të prekurve ndër bluzat e bardha në Spitalin Rajonal të Elbasanit, mes të cilëve një mjek, 4 infermiere dhe një punojse pastrimi, por ndërkohë rastet e reja gjenerojnë gjithashtu edhe në drejtorinë e policisë së qarkut të Elbasanit, ku deri në këto momente 2 policë rezultojnë të prekur. Shkon në 33 numri i përgjithshëm i rasteve aktive në Elbasan, duke u bërë që shifra gjithmonë të jetë në rritje dhe të kthehet në një fenomen shqetësues, ndërkohë që qytetarët gjithnjë më shumë janë neglizhent për sa i përket masave të sigurisë. Ndër personat e tjerë të prekur në 24 orët e fundit rezultojnë gjithashtu familjarët e një mjeku i cili detyrën e tij e ushtron në Sarandë, por është nga Elbasani. Ajo që vjet re ditët e fundit është një qëndrim strikt i institucioneve në mospërhapjen e informacionit, çka ka sjell për rrjedhoje dhe përhapjen e informacioneve të rreme dhe përpasoj përhapje të panikut në momentet kur nuk ka qenë e nevojshme dhe as e vërtet. Një projekt ligji i propozuar nga kryeparlamentarja Vjosa Osmani është rrëzuar nga qeveria e Kosovës. Projekti parashikonte menaxhimin e situatës me koronavirusin dhe dhënien e mundësisë së qeverisë për të vendosur edhe gjoba. Ndjekim Alberta Ashanin. Qeveria e Kosovës nuk e ka përkrahur projekt ligjin për parandalimin dhe luftimin e përhapjes së COVID-19.
Përkundërse gjykata kushtetuese në interpretimin e saj kishte sqaruar se për kufizimin e lëvizjes së qytetarëve në nivel vendi duhet bazë ligjore. Zëvendës kryeministri drejton Selmana i ndën mbledhjen e qeverisë se ky projekt ligji i iniciuar nga kryeparlamentarja Vjosa Osmani është i panevojshëm. Konsiderojnë se Kushtetuta e Republikës Kosovës ka dispozita të veçanta që adresojnë çështjet që institucionet e Kosovës kanë për obligim të ndërmarrin në raste të caktuara të rrezikut të shëndetit publik. Ashtu, vlerëson se angazhimet për rregullim të ri ligjor për kufizimin e disa prej lirive dhe drejtave themelore të garantuara me Kushtetutë lejojnë hapësirë që në institucionet ekzekutive të kufizojnë këto liri dhe të drejta duke mos qenë kufizime të tilla proporcionale dhe të nevojshme në një shoqëri të hapur dhe demokratike. Sipas iniciuesve, projekt ligji do t'i mundësonte qeverisë marrjen e të gjitha masave të nevojshme për menaxhimin e pandemisë, duke mos shkelur të drejtat e njeriut, si dhe duke mundësuar autoriteteve mbikëqyrëse shqiptimin e gjobave për shkelësit. Qeveria nuk përkraja as nismën ligjore të PDK-s, projekt ligjin për masat e përkohshme për ta lehtësuar efektin e pandemisë COVID-19, nën arsyetimin se elementet të kësaj nisme do të përfshihen tek projekt ligji për rimëkëmbjen ekonomike, që pritet të finalizohet nga Ministria e Financave. Gjithashtu Ministria e Financave në procedura urgjente është duke draftuar projekt ligjin për rimëkëmbjen ekonomike pas pandemisë COVID-19, i cili projekt ligj është paraparë edhe në programin legjislativ të qeverisë për vitin 2020. Ky projekt ligj do të plotësojë dhe ndryshojë disa ligje të aplikueshme në Kosovë për të mundësuar zbatimin e detajzuar të gjitha masave të planifikuara në programin qeverisë me theks veçantë të rimëkëmbja ekonomike. Përveç nismave ligjore, qeveria miratoi 2 iniciativa financiare për grante dhe kredi me institucione ndërkombëtare si Banka Botërore dhe Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Një ditë më parë kanë rezultuar të prekur nga koronavirusi edhe 2 futbollistë e ekipit të Partizanit. Ata janë Besnik Ferhati dhe Dejan Boldor. Të gjithë ekipi ka bërë testimet, ndërsa duket se ka një përgjigje që duhet dhënë për ndeshjen derbi me Tiranën. Ndjekim Sidorela Gjonin. Besnik Ferhati dhe Dejan Boldor kanë tronditur jo pak kampin e Partizanit pasi rezultuan pozitiv me COVID-19, çka detyroi të gjithë skuadrën, por dhe stafin teknik të kryenin testet e nevojshme dhe janë ende në pritje të përgjigjes përfundimtare. Megjithatë, pikpyetjet janë të mëdha pasi diçka e tillë ndodh Partizanit vetëm një ditë përpara sfidës me Tiranën, derbin që parashikohet të luhet ditën e nesërme në Albania. Por çfarë parashikon protokolli i hartuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Federatës Shqiptare të Futbollit? Raste të lojtarëve apo stafit pozitiv të COVID-19. Në rast të një testi pozitiv me COVID-19 të një lojtari ose pjesëtari të stafit teknik, nuk duhet të bëhet raportimi menjëhershëm në media, por personi i prekur duhet të izolohet menjëherë dhe personat që ai ka pasur kontakt të duhet të testohen. Nuk është e nevojshëm që i gjithë ekipi të karantinohet. Autoritetet shëndetësore përkatëse vendosin për karantinat e mundshme në grup. Sidoqoftë, si mas paraprake, klubet duhet të sigurojnë një numër të konsiderueshëm lojtarësh në finalen e sezonit. Ekzistojnë gjithashtu kërkesa të hollësishme për karantinën në shtëpi. Personi infektuar duhet të qëndrojë në dhoma të ndryshme nga anëtarët e familjes së tij dhe të flejë në një shtrat të veçantë. Karantina duhet të përfundojë zakonisht 14 ditë pas shfaqjes së simptomave. Kjo do të thotë që pavarësisht përgjigjes së testeve të realizuara nga skuadra e Partizanit, atyre u duhet të kenë të gatshëm numrin e nevojshëm të futbollistëve për sfidën derbi me Tiranën, edhe pse mund të duhet, ndoshta të afrojnë skuadrën e Partizani B në Albania. Në të gjithë botën sot numërohen 12 milion të infektuar, shumica prej të cilëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndjekim materialin për të parë shpërndarjen e rasteve në nivel global. Mbi 12 milion njerëz në botë janë të infektuar me koronavirusin e ri sipas të dhënave të Universitetit John Hopkins. Rreth 1/4 e tyre janë në Shtetet e Bashkuara. Në këtë vend rastet e reja po vazhdojnë të shënojnë rritje kryesisht në shtetet perëndimore dhe jugore, Florida, Texas, Arizona dhe Kaliforni, që nga zbulimi i rasteve të para në muajin dhjetor në Kinë, SBA, u bë vendi më i prekur nga pandemia me më shumë se 3 milion raste të diagnostikuara dhe të paktën 132.000 viktima, që është pak më pak se 1/4 e 548.000 viktimave në të gjithë botën. Pavarësisht rritjes, Shtëpia e Bardhë do të ecë përpara me rihapjet. Zëvendës presidenti Mike Pence, që udhëheq task forcën e Shtëpisë së Bardhë për koronavirusin, argumenton se rregullat nuk duhet të jenë të ashpra. Rastet po sheshohen, tha ai, ndërsa presidenti Trump tha të martën se Amerika ishte në një pozicion të mirë për sa i takon pandemisë.
Më shumë se 60.000 raste të reja u regjistruan vetëm të njëjtën, duke kapërcyer rekordin e mëparshëm prej 55.220 rastesh të shënuar më 2 korrik. Ndërkohë që në Tulse është shënuar një shtim i madh i rasteve të reja, pas tubimit që mbajti atje presidenti Trump. Doktor Antoni Fauci, kryeekspert i sëmundjeve infektive dhe këshilltari i shtëpisë së bardhë për koronavirusin, tha se vendi vazhdon të jetë i mbërthyer vetëm në valën e parë të koronavirusit. Jashtë Shteteve të Bashkuara, numri po rritet në Brazil, që ka 1.7 milion të infektuar, dhe në Indi me 742.000 raste të konfirmuara. Meksika po ashtu njoftoi për 6.995 raste të reja, duke kapërcyer Spanjën, me numrin e përgjithshëm të infektuarve që shkoi në më shumë se 275.000. Deri më tani në Meksik kanë humbur jetën 32.796 persona. Në Australi 5 milion banor janë izoluar në qytetin e dytë më të madh të vendit, Melbourne, dhe nuk mund të dalin nga shtëpia për 6 javë, përveç se për nevoja emergjente. Ky është Top Channel. Demokratët kanë nisur të marrin propozimet e antarësisë për kandidatët për deputet. Në emrat e parë që kanë dalë, antarësia kërkon rikthimin e emrave të vjetër të Partisë Demokratike, si Josefina Topallit apo Besnik Mustafajt, ndërsa janë kërkuar që të jenë në listën e PD-s edhe regjizori Budina apo analisti Agron Gjekmarkaj. Vitet kalojnë, por demokratët i duan sërish. Antarësia e Shkodrës ka propozuar rikthimin në parti të Josefina Topallit, kritikes më të ashpër të Lulzim Bashës, e cila u la jashtë listave në zgjedhjet e shkuara. Ish-Kryetaria Demokrate ka marrë një mbështetje të madhe nga baza shkodrane për deputete. Demokratët e Tiranës duan t'i japin mandatin e 9 liderit historik Sali Berisha, edhe pse udhëzimi nuk parashikon në nshtrimin e tij ndaj votës së antarësisë. Në parlament propozohen të rikthehen edhe emra të njohur si ish kritik të leadershipit, si Besnik Mustafaj apo dhe ata të cilët u larguan për një parti të re si Aleksandr Biberaj. Përjashtim nuk bëjnë as të dëbuarit, pasi demokratët e Kurbinit kanë propozuar rikthim të Mill Fufit në kuvend. Propozimeve të antarësisë nuk i mungojnë përfaqësues të shoqërisë civile, si Robert Budina në Tiranë apo analisti Agron Gjekmarkaj në Lezhë. Bujar Leskaj u largua nga drejtimi i KLSH-s, por demokratët vlonjat mendojnë se nuk ka ardhur koha që ai të zhduket nga jeta publike, duke e propozuar rikthimin e tij në politik si deputet i Partisë Demokratike. Ish sekretari i përgjithshëm Arben Ristani u duk se u distancua nga partia kur u vendosi katërti në listën e 2017-s në Vlorë, por antarësia e kërkon sërish deputet në Gjirokastër. Të rinj, të cilët mbetën të papërfaqësuar në zgjedhjet e shkuara, mund të futen në kuvend me kryetarin e forumit Belind Këlliçi. Ky është vetëm fillimi dhe me sa duket propozimet surprizë në këtë fazë të parë nuk do të mungojnë. Ashtu sikurse është rasti i Shkodrës, jo vetëm me rikthim të ish kritikes më të fortë të Lulzim Bashës, por edhe me propozim të kryebashkiakës aktuale Voltana Ademi si deputete. Por vendimarrja e zonjës Ademi duket e vështirë, pasi me dorëheqjen e saj i dorëzon socialistëve të vetmen bashki të cilën nuk mund ta mbanin dot. Në kuvend është diskutuar me tension mes mazhorancës dhe opozitës së re. Arsyeja është se po afron koha për diskutimin dhe votimin e reformës zgjedhore. Socialistët sot bën një ofertë, kërkuan që të votojë reforma e më pas ndryshimet e kushtetutës, por opozita e re ishte sërish e pakënaqur. Shumicën e deputetëve të parlamentit edhe kjo enjte i gjeti të dystuar në kafen e madhe të kuvendit zhvendosur në Lulishte. Në vend që të përqendroheshin në rendin e ditës, ata zgjodhen të qëndrojnë në hijen e pemëve për të pritur momentin e votimit të projektligjeve, e kështu për t'u quajtur marrja ditës së punës. Muslim Urrizi fjalën e tij në parlament e vazhdoi atje ku e la 2 ditë më parë pas takimit me kryeministrin Edi Rama, duke i ripërsëritur akuzat për pazarin e rrallës elektoral mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Ju nuk do një marrëveshje, do një pazar. A i keni ju votot vetëm. 74 keni. A do filloni hapni ankandi, Taulant, Rama, hapni tendrin. Por numri 2 Partisë Socialiste, Taulant Balla, opozitës parlamentare, i bëri këtë ofertë konkrete. Parlamentarizmi, por mbi gjitha politika, është arti i konsensusit. Ju duhet jepni konsensusin tuaj për sa i përket kodit dhe padyshim ne jemi të gatshëm t'ju japim konsensusin ton për sa i përket ndryshimeve kushtetuese. Duhet domosdoshmërisht ta mbështesim kodin zgjedhor sipas marrëveshjes që kemi arritur dhe ndërkohë edhe ne nga ana jon jemi të gatshëm dhe po a them troç ta diskutojmë çështjen e hapjes listave duke konsideruar si një hap të rëndësishëm. Opozita i tha jo propozimit të Taulant Ballës dhe për momentin tregoi unitet duke u larguar e gjitha nga parlamenti
e premtuar se nuk do të bashkoj votat, drejt numrit 84 me shumicën. Hajde të shkojmë referendum, pyesim qytetarët shqiptar. Do të hapim listat, nëse do një konsensusin tonë, që sot unë të ftoj zoti Balla, ngreja ofertën dhe meri 84 deputet me këtej. Si që ftoj kolegët e mi të opozitar, të dalim nga kjo seancë dhe Balla të vazhdoj markatën. Faleminderit. Teksa në parlament vjon diskutimi për ndryshimet kushtetuese, Partia Demokratike ka reaguar ashpër ndaj mazhorancës qeverisëse, duke akuzuar për prishje të marrëveshjes konsensuale të 5 qershorit. Përmes një reagimi, Selia Blu thotë se hapja në këtë moment e diskutimit për sistemin zgjedhor është vetëm alibi e Edi Ramës për të vonuar kodifikimin në parlament të dakordësisë së 5 qershorit, që është një kërkesë e sekretarit amerikan të shtetit Mike Pompeo, si dhe një nga 15 kushtet për nisjen e negociatave të antarësimit me BE-n, theksojnë demokratët, duke shtuar se reforma kushtetuese ku përfshihet edhe çdo ndryshim i mundshëm i sistemit zgjedhor, nuk mund të jetë një pazar i fundit të Korrikut, por një proces transparent dhe vendimarrja duhet të përkasë qytetarëve përmes referendumit popullor. Shqipëria është vlerësuar si vendi me performancën më të mirë për qeverisje në digjitale, ne lëm pas në këtë sektor edhe Serbinë e Maqedoninë e Veriut. Nga 6 shtetet e Ballkanit Perëndimor, Shqipëria është shteti më i vlerësuar për qeverisjen digjitale. Këtë vlerësim e ka bërë Organizata për Bashkëpunim Ekonomik dhe Zhvillim në raportin e këtij viti. Vendi ynë ka lënë pas edhe shtetet të cilat kanë hapur negociatat për Bashkimin Evropian. Pas Shqipërisë renditet Serbia, e cila plotëson 6 nga 7 treguesit, e më pas Maqedonia e Veriut me 5 tregues të plotësuar. Drejtuesja e Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit tregon përfitimet që kanë të gjithë nga qeverisja digjitale. Qeverisja digjitale është një tregues shumë i rëndësishëm i mirëqenies së një vendi. Kjo sepse qytetarët i marrin në mënyrë automatike shërbimet online duke ulur korrupsionin, duke shpëtuar nga zyrtarët e korruptuar dhe duke kursyer shumë kohë. Vendet perëndimore, ato ligjorët dhe të mirë qeverisurët, nuk mund të mendohen pa qeverisjen digjitale. Numri i lartë i shërbimeve të ofruara në portalin e-Albania dhe transparenca kanë qenë 2 nga treguesit që pozicionuan Shqipërinë në vend të parë. Transparenca është gjithashtu një pikë për cilën vlerësohemi shumë mirë. Publikimi online i listës së shërbimeve elektronike dhe statistikave të vazhdueshme mbi to, regjistrimi, përdoruesit, janë treguesi i cili e vlerëson Shqipërinë si vendi vetëm që e ka arritur dhe përmbushur këtë tregues. Në Bashkinë e Durrësit ka nisur puna për nënshkrimin e kontratave me familjarët që janë dëmtuar gjatë tërmetit të nëntorit të kaluar. Pas akordimit të fondit nga qeveria në rajonet dhe njësitë administrative të Bashkisë së Durrësit, ka nisur nënshkrimi kontratave mes bashkisë dhe qytetarëve përfitues për grantin e rikonstruksionit për dëmet e shkaktuara nga tërmeti në nivelet DS1, 2 dhe 3. Ky proces, krejtiri për të gjithë, ka sjell fluks në sportelet e rajoneve dhe njësive administrative respektive, të cilat po punojnë me orar të zgjatur. Na ka dalë emri në listë, edhe jemi tek pjesa e kategorisë DS3, edhe thjesht për një informacion të mëtejshëm se kur do nisim procedurën, se nuk jemi të qartë për procedurën si do ndiqet. Thjesht do dorëzojmë 2 letra. Numri i bani, kartë identiteti dhe ky zotëri do shikojmë çfarë do na thotë. Procesi vazhdon normalisht, vazhdojmë njoftimet e qytetarëve dhe ka goxha fluks. Neve jemi në dispozicion nga mjesit deri në orë të vonë të darkës. Kemi punuar deri në orën 12 të darkës. Për të lidhur kontratën, qytetarët duhet të dorëzojnë numrin e llogarisë bankare, kartën e identitetit, si dhe të nënshkruajnë vetë deklaratën për pasuritë e paluajtshme, por jo për të gjithë është një proces i lehtë. Për një që ti lexojë dhe ti komentojë nuk është e vështirë fare. Një që nuk është marrë me dokumenta të tilla, vetvetiu që është e vështirë. Mbajtja e maskës po respektohet nga qytetarët, por për të shmangur grumbullimet po shfrytëzohen si sportel edhe dritaret. Brenda 10 ditëve nga nënshkrimi i kontratës nga të dyja palët, qytetari dhe kryetarja në detyrë e Bashkisë së Durrësit, masa e grantit do të kalojë në llogarinë bankare të qytetarit për të nisur më pas riparimet e dëmeve. Një fermer nga Mamurasi bleu një far të thjesht për domate zemërkau dhe pak kohë më vonë zbuloi se ishte mashtruar, por për mirë. Pasi fara që në fakt kishte blerë, prodhoi një domate të rrallë e më të shtrenjtë. Ndjekim Rudina Muçën.
Kur mashtrimi i farmacistit bujqësor të kthehet në fitim të ëmbël, kjo është historia e Albanit, 35 vjeçarit nga Mamurrasi, i cili kishte porositur farën e domatës së zemrës së kaut në Itali nëpërmjet një tregtari, por rezultoi që domatja kultivuar ishte ajo më e shtrenjta në Europë për shkak të vlerave ushqyese. Zemra e kaut prodhon 3 deri në 4 lule sepse kokrat shkojnë deri në 1 kilogram. Fermeri vuri re që në katin e parë domatja kishte një shpërthim lulesh dhe kjo e gëzonte se do të fitonte shumë para. Pas disa ditësh ajo nisi të piqej ndonëse e vogël si kokër. Gjatë kërkimeve në internet zbuloi se në tokën e tij kishte një thesar, sepse domatja në fjalë ishte e veçantë, ku arriti që ta shiste atë 5.000 lekë të vjetra për kilogram. Po shikoja që në Itali kjo ishte prodhuar në 2019 si varietet. Është vetëm domate që nuk ka fare aciditet. Dhe në supermarkete si shitet me gramatur? Janë vasketa 150 ose 200 gramshe. 3.000 lekë. Vitin tjetër do ta kultivosh? Do ta kultivoj. A i ke falenderuar atë që ngatërroi fare? E kam falenderuar shumë. Në fillim nuk e falenderova, pastaj kur pash çmimin e kam falenderuar. Ferma e Albanit nuk është e kultivuar vetëm me domate, por edhe me super fruta. Goxhi është një bim që vjen nga Himalajet, quhet bomba e vitaminave, nga 20.000 lekë deri në 30.000 lekë kilogramin e freskët. Fermeri nga Mamurrasi ka një dashuri të çuditshme ndaj tokës. Ai nuk ndalet se lexuari literaturë vendase dhe të huaj, që ka të bëjë me bujqësinë. Thotë se me informacionin që ka, eksperimenton me prodhimet që kultivon në tokën e tij. Kjo është Physalis peruviana, është frut farmaceutik. Edhe kam arrit në përfundimin që në Shqipëri ne mund të prodhojmë gjatë gjithë vitit. Për momentin shitet rreth 30.000 lekë kilogrami. Ëndra e Albanit dikur ka qenë që të bëhej skulptor, por refuzimi nga Akademia e Arteve e bëri atë që t'i kthente syt nga toka. Më mirë skulptor apo fermer? Arti është shumë i vështirë, më mirë fermer. Me rritjen e temperaturave, banorët në Zharrës vuajnë më shumë pasojat e bashkëjetesës me pellgjet e naftës bruto. Përveç sëmundjeve, siç tregojnë banorët, një grua humbi jetën pak muaj më parë në një prej këtyre gropave. Rritja e temperaturave gjatë ditëve të fundit ka rënduar së tepërmi jetën e banorëve në fshatin Zharrës. Pellgjet me naftë bruto, të cilat prej vitesh ndodhen shumë pranë shtëpive të banimit, tashmë kanë shkrirë duke çliruar gazra të dëmshëm për shëndetin e njerëzve. Ato janë një rrezik i madh për jetën e banorëve, sidomos të fëmijëve. Në një prej këtyre gropave disa muaj më parë, humbi jetën një e moshuar. Mbetet e ngurta tani nga temperatura shkrin. Siç e shikoni këtu dhe jo më larg se vjet ne kemi patur një humbje jete, për të cilën neve krahas kallëzimit që kemi bërë në prokurori për krimet e rënda mjedisore, do të kërkojmë edhe të hapet edhe të ndiqet edhe procesi i jetimor i kësaj humbjete. Ndotja e ambientit në këtë zonë naftëmbajtëse është shkaktarja kryesore e sëmundjeve në gjak. Pjesa më e madhe e njerëzve që jetojnë këtu, nga të moshuarit e deri tek fëmijët, janë të prekur me fenole në gjak, ndërsa janë shtuar edhe rastet e sëmundjeve kanceroze. Po ajo është e vërteta është që kjo është ka një kancer dhe prek organizmin në mënyrë të drejtë gjakun. Shumica e banorëve ja këtu janë me karbon në gjak. Veç dëmeve në shëndetin e banorëve, këto gropa helmojnë tokën dhe prodhimet bujqësore si dhe ujin që përdoret për vaditje. Pranë shtëpive të banimit në Zharrës ndodhen 13 gropa dhe 2500 metër kanale me mbetje historike hidrokarbure. Banorët e kësaj zone prej 30 vitesh bashkëjetojnë me 7 puse nafte me ndotje të lartë mjedisit, 4 gropa ekologjike që depozitojnë mbetjet hidrokarbure, depozitat mira tonshe të naftsjellësit si dhe përroj, ku bëhen shkarkimet e mbetjeve të naftës. Peshkatarët e lagunës Karavastas i kanë shpallur luftë gafores blu. Specia invazive po u dëmton rrjetat dhe u hap peshkun pa i ngritur ato nga uji. Peshkatarët në lagunën e Karavastas po përgatiten për hapjen e sezonit të peshkimit. Veç vështirësive që hasin me ruajtjen e peshkut në temperatura të larta, ata po përballen me një fenomen që 3 vitet e fundit është bërë mjaft shqetësues. Gaforia blu, një specie e cila është shtuar së shumti në këtë zona. Sipas peshkatarëve të lagunës, gaforia blu i ka hapur atyre probleme të mëdha si në lagunë, ashtu dhe në rrjetat të cilat përdoren në kanalet rreth saj.
Lazar Xharo, prej 40 vitesh peshkatar, thotë se kjo gafore është shumë agresive. Nuk e lejon peshkun një ty brenda. Ajo peshkun e pret pa hyrë brenda në rres. Se po hyri këtu brenda, po ajo komplete e pret në gëshar, me ato darët që ka vetë. Gaforia blu po i shkatron edhe rrjetat e peshkatarëve, të cilët detyrohen pas nxjerrjes nga ujë, t'i lënë gaforet në diell të ngordhin e më pas t'i shtypin për të pastruar rrjetën pa e dëmtuar. Edhe atë pak peshk që do nxjerrë rrjeta nuk e marrin dot pasi është i dëmtuar nga coptimi i gafores. Është shtuar jashtë mase, nuk ka vend pa ujë ku s'ka gafore nga kjo madhja. Peshkatarët përpiqen të pastrojnë këtë zonë të rezervatit 2 herë në ditë nga gaforet dhe nxjerrin deri në 4 kuintal, të cilat më pas i groposin për të mos ndotur ambientin. Presidenti serb thotë se trazirat kundër masave të reja janë të orkestruara nga shërbimet huaja sekrete për të dobësuar pozicionin e Serbisë në prag të bisedimeve me Kosovën. Policia përdori sërish gazin lotësjellës mbrëmjen e së mërkurës në Beograd për të shpërndarë demonstruesit që protestojnë kundër mënyrës se si u trajtua pandemia. Disa persona janë plagosur gjatë përleshjeve të mërkurën para parlamentit serb, përfshi dhe disa nga udhëheqësit e opozitës. Përleshjet pasuan trazirat e një nate më parë që erdhën pas paralajmërimeve për rivendosjen e masave kufizuese të lëvizjes gjatë fundjavës, kjo për shkak të përkeqësimit të situatës së pandemisë. Grupet të drejtave të njeriut denoncuan brutalitetin e policisë, ndërsa autoritetet thanë se policia veproi vetëm kur ishte e domosdoshme. Përleshje të mërkurën pati dhe në Novi Sad, ndërsa protesta edhe në Nish e Kragujevës. Më herët gjatë së mërkurës, presidenti i Serbisë u tërhoq nga vendimi i tij për rivendosjen e ndalimit të lëvizjes në kryeqytet gjatë fundjavës. Në një konferencë me gazetara, ai tha se shërbimet të fshehta të huaja qëndrojnë pas protestave, ndërsa protestuesit i cilësoi si mbështetës të krahut të djathtë dhe profashist. Ai nuk i identifikoi shërbimet sekrete të huaja të pretenduara, por sipas tij nuk përjashtohet mundësia që trazirat të jenë përpjekje për të dobësuar pozicionin e Serbisë në prag të rifillimit të bisedimeve me Kosovën. Nuk do ta lejojmë kurrë destabilizimin e Serbisë, qoftë nga brenda apo nga jashtë, tha ai, duke shtuar se protesta nuk ka të bëjë me koronavirusin. Në muajin mars, Serbia ishte ndër vendet me masat më të ashpra kufizuese në përpjekje për të penguar përhapjen e infektimeve, por në muajin maj ajo u rihapte për shkak të fushatës për zgjedhjet parlamentare të 21 qershorit, në të cilat partia përparimtare e presidentit serb doli fituese me mbi 60% të votave. Partitë opozitare, një pjesë e cilave bojkotuan zgjedhjet, kritikuan presidentin serb se po e përdor situatën me pandeminë për të forcuar atë që ata e quajnë sundim autokratik, por ai hodhi poshtë pohime të tilla. Rikthimi në izolim nga vala e dytë e koronavirusit është një proces të shumë i komplikuar që ka futur në dilemë të gjithë botën. Nga qytetet angleze deri në Bregdetin spanjoll dhe Australi, izolimet lokale po përhapen në të gjithë botën, ndërkohë që vendet zbusin kufizimet për të përballur me shpërthime të reja koronavirusi. Pas muajsh mbyllje, qeveritë do të donin të rihapeshin shkollat dhe bizneset në mënyrë që njerëzit të vazhdonin me jetët e tyre. Por vatra të reja infektimi kanë bërë që liderët të detyrohen të rikthejnë kufizimet në disa zona, edhe pse rregullat janë zbutur në pjesë të tjera të vendit. Pekini riktheu izolimin e pjesëshëm në mes të qershorit pas një shpërthimi të ri të koronavirusit atje. Ndërsa të paktën 24 shtete amerikane kanë ndaluar rihapjen, ndërkohë që rastet janë shtuar në mesin e frikës se kufizimet janë hequr më shpejt nga sa duhej. Kufiri për vendosjen e izolimeve të reja si dhe për masa dhe qëllimi i këtyre izolimeve varion, nga një ndërtesë vetme në Itali deri në disa fshatra në Ruand, apo në një komunitet prej 200.000 vetësh në Spanjën verilindore, një zonë bregdetare me 70.000 banor në veri perëndim të saj, apo i gjithë Izraeli. Ka shpresë se kjo qasje do të mund të minimizojë dëmet ekonomike që kanë rezultuar nga izolimet e mëdha të fillimit. Në Portugali 19 lagje në periferit Lisbonës u izoluan, ndërsa pjesa tjetër e qytetit vijoi hapjen. Qyteti gjermani Gütersloh u rikthye në izolim pasi 1331 punëtor në një thertore rezultuan pozitiv. Për ekspertët, izolimet lokale janë tani e vetmja strategji, edhe ato do të jenë normaliteti i ri, por duhen kombinuar me masat e tjera, si mbajtja e maskave dhe distancimi social. Ekspertët rreqin vëmendjen edhe tek sistemet efikase të gjurmimit dhe ndjekjes së shpërthimeve, para se numrat të kalojnë qindshën. Por siç ndodhi edhe në Serbi, vetëm përmendja e rikthimit të izolimit shkakton zemrim mes njerëzve, tashmë të lodhur.
ndërkohë që ekonomia sapo ka filluar të rihapet, ndonse jo me shumë optimizëm. Profesori i mirënjohur, violoncelisti i mjeshtër i madh Gjovalin Tish Lazri u shuar në moshën 84 vjeçare. Gjovalin Lazri vuante prekosh nga një gjendje e rënduar shëndetësore. Atë do ta kujtojnë të gjithë brezat e studentëve për të cilët ai ka kontribuar dhe sidomos muzika e kultura shqiptare për kontributin e madh që ka dhënë. Gjovalin Tish Lazri lindi në Shkodër më 13 tetor 1936. Në vitin 1950-1958 ndjek Liceun Artistik Jordan Misja, Tiranë, me profesor Boris Kaplov, Matej Guralumi dhe Ymer Skënderi. Në vitin 1959 fillon studimet e larta në Akademinë e Muzikës dhe Arteve në Prag. Më pas ka punuar si mësues violonçeli dhe zëvendës drejtor artistik i Shkollës së Mesme Artistike Jordan Misja në Tiranë. Gjatë këtyre viteve ka përgatitur breza të tërë artistësh, violonçelist, ka debutuar vetë si solist. Ndër vite ka botuar artikuj, metoda dhe studime profesionale në fushën e artit dhe të kulturës. Janë ekspozuar disa foto të veçanta të Ismail Qemalit, ndjekim jetona Koçibellin. Foto më e famshme e Ismail Qemalit, portreti zyrtar që përfaqëson shtetin shqiptar në çdo zyrë, është realizuar më shumë se 107 vjet më parë, më e hershmja 153 vjet më parë. Për këtë figurë kaq komplekse, zem pothuajse asnjë negativ, asnjë pllak xhami. Një ekspozit në kod është një përzgjedhje prej 4 fotosh që tregojnë jo vetëm portretin, bustin, statusin, por edhe shijen e tij dhe jetën në vite të ndryshme. Le të shohim Ismail Qemalin këtu, në të 40-tat e veta. Një figurë që na transmeton një energji të madhe, sidomos nëpërmjet shikimit. Pse jo, edhe pak arrivist, por shumë ambicioz. Ne nuk e njohim figurën reale të Ismail Qemalit dhe këto 4 fotografi këtë tentojnë që të tregojnë. Tentojnë që të tregojnë një personazh të rëndësishëm të kombit ton, i cili vjen në fotografi ashtu sikurse ishte në çastin që u shkrep. Dhe rrjedhimisht arrim që të shohim disa elemente të kësaj figure që vështirë se i sheh në ato stampimet me të cilat jemi mësuar. Skanimi dhe përpunimi i imtësishëm i fotove është bërë nga Edvin Çelo, edhe për një arsye personale. Ismail Bey Qemali, gjatë rrugtimit të tij për në Vlorë, ka qëndruar një natë në shtëpinë e shtërgjyshit tim, Ferit Bey Leskoviku. Një nga detajet të interesante është që për herë të parë fotografia që edhe kemi në të gjitha zyrat shtetërore del me detaje që nuk kanë dalë asnjëherë. Një nga detajet është për shembull në njërin nga syt e Ismail Qemalit duket pak i veshur me lot. Ky ekspozit sjell një kërkim mbi njerëzoren dhe shpirtëroren e gjeniut politik Ismail Qemali dhe vjen në ditëlindjen e 5 të qendrës për hapje dhe dialog. Kot në 8 Korrik të 2015-s ka hapur për herë të parë dyert për publikun. Donim që sot pikërisht në këtë ditë të propozonim një ekspozit ndryshe. Shënoi.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Shënoi.tv, të parët për shqiptarët. Kompania Billa ka kthyer sërish ofertën e jashtëzakonshme që i jep 2 herë në vit për blerësit. Për 5 ditë çdo produkt i kompanisë lider në tregun shqiptar të pllakave, parketeve, hidrosanitareve e mobiljeve vendos çdo produkt në ofertë. Me ardhjen e sezonit të verës, kompania Billa, lider në tregun shqiptar për pllaka, parkete, hidrosanitare e mobilje, risjell traditën e ndryshimit sezonal të stokut. Billa është kompania e vetme që historikisht aplikon 2 herë në vit këtë praktik botërore në Shqipëri për këtë deg të industrisë. Futen 180 modele të reja ekskluzive pllakash, laminate e pajisjesh hidrosanitare dhe ndërkohë nxirret në ofertë çdo artikull i mallit ekzistues me një total prej 2.3 milion metra katror pllaka e laminate dhe 270.000 pajisje hidrosanitare. Rikthejmë këtë sezon traditën inovatore që kemi krijuar në industrinë tonë, atë të ndërrimit sezonal të stokut. Vetëm për 5 ditë do nxjerrim në ofertë çdo produkt që ndodhet në showroom-et dhe në magazinat tona. Të gjitha produktet do jenë në ofertë nga data 10 deri në 14 korrik në gjithë showroom-et Billa në Shqipëri. Oferta që do të zjas vetëm për 5 ditë synon nxitjen e kësaj fushë të ekonomisë, duke mbështetur e lehtësuar fuqinë e blerësve për të gjitha kategoritë e konsumatorëve,
E krijuar në vitin 2007 dhe e prirur nga motoja cilësia s'ka pse të jetë shtrenjtë, sot Billa renditet si distributori kryesor i rajonit me deg edhe në vendet më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, duke përfaqësuar një nga shembujt më pozitiv të ekonomisë shqiptare. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë më pafshim.